Edhe Po, herën s'kam dëgju tjetër, hiç këtë që thu ti, më pas ke pyet. Se di Okej. si më ke pyet ti, po. Edhe herën tjetër aty te tavolina the jam nervoz me Po gjithë. kam këtë përgjigje. Dhe ti kaq. S'ka më përgjigje. Po mirë, në rregull, a 100 herë do të më të pyet Jo, çka më ke? pyet sa herë dush ti, se ke detyrim as më vish, as më pyesësh, as i gjë. Jo, unë përderisa S'ka problem fare për mua. Përderisa Se ke për detyrim. Veç pak, përderisa unë të pyes, domethënë që më intereson me ditë çka ke. Jo, për mendimin tim nuk më intereson fare. Mendimi jot? Po, me sa kam pa unë dje, për shumë nuk më intereson dhe fare. Jo, ty përderisa unë të kam pyet dy herë, edhe ti mu nuk më përgjigjesh, unë 100 herë nuk muj me ardhë me të pyet. Jo, Se dhon anch'io un orgoglio, capito? Mi me vajzë maj orgoglio tatë që të ty unë. Okej. Qoftë ti që je, qoftë se je lumtur, më bëhet qejfi për ty. Jo, unë të pyeta, thash si je, thash qa ki, the jam nervoz. Thash me kanë, the me gjithë. Edhe unë aty e mora që je nervoz edhe me mu. Po e kaq, u mbyll tema diskutimit për ty. Ha? U mbyll tema diskutimit. Përderisa ti nuk don me diskutu edhe ik. Po ti se ngjove në tavolinë që i bëj kthe përgjigje Selinit të këtyre që thash e kam llefin me këto të tjerë, Unë të pyeta aty, unë të pyeta aty. Ishe në tavolinë ti kur thash e kam llefin me këto të tjerë thash. Jo me ju. Jo, unë jo këtë këtë gjë, Po këtë gjë jo. pyetën njerëzit në tavolinë, pastaj ti pyetën mbasi pyeti Selini. Unë të pyeta e para, unë të pyeta e para, thash Mateo çka ke, edhe the jam nervoz. Edhe ajo tha me kë, ti the me të gjithë. Edhe unë ngela, se nuk bana ndonjë gjë për me kanë ti nervoz me mu. Po në qoftë se, në qoftë